Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë që kur erdhi koronavirusi edhe në Shqipëri, ndër masat e ndërmarra nga qeveria shqiptare ishte edhe mbyllja e shkollave, çerdheve edhe kopshteve. Kjo solli një punë të përditshme për ne prindrit, por edhe për fëmijët tan, pra nuk mund të konsiderohej kjo një periudhë pushimi, por ndër të tjera edhe një periudhë mirëfillt pune, sepse mësimi tashmë do të bëhej në kushte shtëpie, në një komunikim të vazhdueshëm me mësuesit këta të fundit, me drejtoritë arsimore apo me ministrin e arsimit. Ka kaluar disa ditë dhe unë dua t'ju sjell juve, nderuar shikues, shembullin se si kalon përditshmëria e ne prindërve teksa na duhet ndër të tjera të punojmë edhe me fëmijët tan në mënyrë që të kujdesemi kështu që ata të mos humbin asnjë orë mësimi, edhe pse në këto kushte të jashtëzakonshme. Për këtë arsye unë do të kem tani një komunikim të drejtë për drejtë me prindin e dy fëmijëve, ajo është zonja Anduela Ristani, e kam në lidhje të drejtë për drejtë Skype dhe di që pranë saj rrotullohet aty edhe djali i vogël. Ja shikoni, përshëndetje Anduela, faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje Ola, faleminderit shumë. Ndjes, por nuk është e pabindur ta. Jo, as pak më intereson që të sjell në vëmendjen e shikuesve ashtu siç është përditshmëria juaj. Dhe kështu është përditshmëria juaj. Nuk të këndin se përditshmëria është më e rrumshme se kaq, besoj apo jo. Patjetër. Anduela, ju keni një djalë të moshës 3 vjeç e gjysmë dhe keni edhe një vajzë të moshës 13 vjeç që i bie pra në klasë të 6 apo jo? Në klasë të 6. Si ka shkuar? Si ka shkuar puna e përditshme juaja për të marrë siç duhet mësimet vajza juaj Sibeli? Edhe sa jeni ndërprer era erës nga çmimet shumë të dashura dhe të dëshirueshme faktikisht nga neprindrit të fëmijës tjetër që është më i vogël. Ola, unë përveç se fëmijëve ndërpritem edhe nga puna, ndërpritem edhe nga çdo gjë tjetër, kështu që kur njerëzit tonë mezi po e shtym, e kam shumë vështirë ta kuptoj se si mezi po e shtyn, sepse dita ime është 24 orë non-stop. Mm-hmm. Dhe me thënë, neve kemi një skedull që na mundohet të bëj një lloj rregulli mbi ditën. Po, ta shohim se e kam këtë skedulë. Ta shohim pak në ekran. Skedulën e vëm që ditën e parë, që e dinim që kjo do të zgjaste për ca kohë, dhe në mënyrë që të orientoheshim se çfarë do bënim çdo ditë, ndam edhe detyrat edhe oraret. Kështu që mundohemi që të mos jemi shumë ushtarak në kohën e zgjimit. Ti lejmë të zgjohem pak më vonë në mënyrë që të kem pak mundësi në mëngjes të sistemoj ca gjëra, të çekoj emailin, të kthej përgjigje njerëzve, se ndërkohë kam edhe një detyrë për të bërë që po e bëj nga puna. Nga shtëpia, e bënim nga shtëpia. Nga ky është skeduli që shohim në ekran me të gjitha ditët e javës apo jo? Këtë e ka bërë, gjithë të lutem, e ka bërë vajza ime, se ndërkohë djalë që duke më lëvizur kamerën, e ka bërë vajza ime që ditën e parë, edhe mundoj që na orientoj. Pra zgjem në mëngjes, pastaj kemi një nga lëndët secilën ditë të javës, kemi matematikën ditën e hënë, pastaj shkencat të martën, gjuhëleximet tjera. Mundojmë të vëjmë një periudhë kohe që ta kalojmë jashtë, kemi çik kontakt në art pastër, që është ose në verandë ose në balkon. Pastaj përgatisim drekën dhe përpiqemi që të gjithë jenë pjesëmarrës te kjo, sepse është një proces mësimi. Unë mendoj që fëmijët mësojnë aq sa nga librat, aq sa po mësojnë nga kjo përvojë. Ne ata që jemi prindër tani, besoj se të gjithë kemi kaluar 97-ën, edhe të gjithë mbajmë mend mënyrën se si ne ju adaptuam asaj situate. Dhe fakti që fëmijët po adaptojnë një situatë e ca kushte që nuk janë normale në përditshmërinë e tyre, edhe kjo i mëson diçka. I mëson se si të jenë më solidar me njëri tjetrin, i mëson se si të ndajnë gjërat më kollaj, i mëson se si të jenë pjesë e bërjes së punëve të shtëpisë apo të kenë një lloj përgjegjësie. Kur unë jam duke gatuar, fëmijët ndihmojnë që shtrojnë tavolinën, bashkëpunojnë lanenën, pra të gjithë bëjnë pjesën e tyre, sepse pa bërë pjesën tonë është e pamundur pastaj që është e pamundur që pastaj që ta menaxhojmë. Tani në këtë moment që po flasim për shembull, po mundohen që të kamuflohen me njëri tjetrin edhe të mos më lëvizin këtu nga kamera. Po është një proces i ditë për ditëshëm. E kuptoj, po i bukur, një proces i bukur, i lodhshëm, por dhe i bukur.
I loshu pa tjetër, dhe nuk dua fare t'i heqim seriositetin situatës, dhe ju komunikuat këtu edhe me shefin tim, me kryetarin në bashkisë. A, ju punoni në bashkinë e Tiranës? Unë jam në kryetarja. Ju që në keni një nga punojnësit e bashkisë e Tiranës që është në shtëpi, punën e bën nga shtëpia. Exact. Okay. Ndryshe nga kolegët e mi në kryetar, unë kam pjesën e marrëdhënieve ndërkombëtare që... Në këto kushte është prekur më shumë se çdo aspekt tjetër i punës bashkisë. Është vërtet. Pasi çdo gjë është stopuar, pjesë përgjegjësisë time ishte edhe planifikimi i aktiviteteve të 100 dhjetorit që gjithashtu janë stopuar. Mm-hmm. Kështu që tani, me thënë të drejtën, jam duke punuar për gjëra që pa qenë pesimist apo pa qenë shumë strikt, për gjëra që do ndodhin pas shtatorit, që secila ka rëndësinë e vet, por të paktën pa rritur pritshmëritë apo pa rritur panikun, jemi duke u përgatitur për një afat më të gjatë. Tani dua e kuptoj. Dua t'ju pyes pak për procesin mësimor, se shumë kam pasur ankesa nga shumë prindër në fakt që nuk po shkon siç duhet, që fëmijët nuk po i marrin siç duhet njohurit, pra siç i merrnin në shkollë. Çfarë vështirësish ndjeni ju si prind teksa ju duhet ta kryeni ju tani këtë rolin e mësuesit, edhe pse në kontakt të vazhdueshëm me mësuesit? Dija, neve si prind nuk është se kemi pasur të thjesht edhe në momentin që fëmijët tanë si të faktën në këtë moshë që po flasim, kanë gjithmonë nevoj për ndim në shpi. Nuk e din që se është kjo nga tekstet që duan akoma përmirësim, nga fakti që mësusit janë të mingarkuar, apo që dhe fëmijët kanë shumë gjëra dhe shumë të reqe vëmëndje nga burimet ndryshme. Kështu që... Përveç asaj, tani duhet bëjmë edhe pjesën e shpjegimit. Unë, ne familje kemi ndarë këtë pjesë, aty ku se cili ka aftësit e veta. Mm-hmm. Unë personalisht jam duke fokusuar shumë me vajzën tek matematika, dhe mundohemi që të mos humbasim asnjë mësim ashtu siç do të ndodhte me hapat normal që ato do të kishin nëse do të ishin në shkollë. Është e vështirë sepse nuk kemi asnjë ndim për së jashtëmi, pra unë me të ulem dhe jemi vetëm ne të dyja, po nga ana tjetër mendoj që funksionon edhe më mirë sepse vëmendja është vetëm për të, pra nuk ndahet si në klasë me 25 fëmijë të tjerë, por është me të dhe hapasapi i ndjekim të gjitha ato hapat që duhet ndjekim. Të them të drejtën, nuk e di nëse e mban mend ti, po në 97-ën ne gjithashtu patëm këto kurset që jepeshin në televizion ku vazhdoi shpjegimi i mësimeve dhe unë personalisht nuk mbaj mend që kem pasur në një ndim të jashtëzakonshme prej tyre sepse pa punën individuale të secilit fëmijë, qoftë me prindin, qoftë me ndihmën e prindit apo qoftë në sajt të vullnetit apo të komunikimit që ka me bashkëfushatarët, është e pamundur që ta mbash hapin. Dhe i them gjithmonë vajzës time që kur kjo gjë do të mbaroj dhe do të vazhdoj faza normale, i bie që të gjithë do kenë menduar që ti ke bërë punën tënde gjatë kësaj kohe dhe është e pamundur që ta mendosh ndryshe. Unë i dedikoj minimalisht 2 orë në ditë proceset mësimor, mm-hmm. në rastet kur janë lëndët e mia, sepse kemi ndarë me bashkëshortin, ai merret me shkencat, unë merrem me matematikën dhe me gjuhën e letërsisë. Mm-hmm. Kështu që të paktën 2 orë jemi ne që impenjohemi, pastaj sipas skedulës që ti tregove pak më parë, mbasditja është kohë që ajo punon individualisht dhe në radhën tjetër, pra ditën tjetër, dorëzon detyrat edhe dorëzon ato përgjegjësitë që janë dhënë gjatë kohës së mësimit, që themi që është paraditja. Dhe ju ja kontrolloni pastaj detyrat? Ju ja kontrolloni të dy? Patjetër. Patjetër, patjetër, secili bashkëpunimi, kontrollon. Bashkëpunimi me mësuesit si është? A keni ju ka mangësi në këtë zinxhirin bashkëpunues që duhet të jetë për të përcjell siç duhet informacionin te fëmijët? Dgjoj, patjetër. Po do të ishte, nuk do të ishte normale nëse nuk do të kishte defekte gjithë ky proces, sepse nuk është i natyrshëm dhe nuk është një proces me cilin ne jemi mësuar apo që ka qenë i vendosur në vend edhe domethënë ka pasur një lloj përvoje që më përpara. Por neve kemi grupin e prindërve që ka ekzistuar përpara krizës, dhe aty komunikojmë me njëri tjetrin dhe mundohemi që ta ndihmojmë me temat caktuara. Mësuesja kujdestare gjithashtu na ka hapur grupin e saj dhe na përcakton detyrat që mësuesit e tjerë caktojnë për fëmijët. Nuk ka komunikim të drejtpërdrejtë të fëmijëve me mësuesit,
që është ajo që në fakt mungon realisht, por nga ana tjetër nuk di të them nëse kjo është mënyra e saktë apo e duhur apo nëse është faji mësuesve apo i shkollës apo i kujdo tjetër. Mendoj që secili prej nesh po mundohet që të bëjë më të mirën e vet. Gjykoni të arsyeshme që duhet të kishte një komunikim të drejtë për drejtë mes nxënësve edhe mësuesve? Shiko, në kushte ideale, pa tjetër që po. Unë kam komunikuar me kolegë të mi që japin mësim në shkollat e tjera ose që nuk jetoj këtu në Shqipëri dhe më thonë që kanë komunikim online me shkollat apo me mësuesit në këtë situatë. Por nuk është se edhe kjo i ndihmon në një mënyrë të jashtëzakonshme apo që bën një diferencë të madhe dhe të shmangë këtë punën individuale që çdo prind duhet të bëjë me fëmijën e tij. Kështu që po, ideali do ishte që ta kishim të komunikimin e drejtë për drejtë, dhe që mësuesit dhe nxënësit ta kishin të komunikimin mes tyre. Po nga ana tjetër të jemi realist, edhe në kushtet e shkollës, nuk është se secili prej nxënësve ka kohën e tij personale me mësuesin. Pasi duhet të kemi parasysh faktin që shumica e prindërve ose disa, se nuk po them shumica, disa prindër mund mos jenë në shtëpi, edhe pse duhet jemi gjithë në vetë karantinim. Kjo për shkak të punës që kanë, për shembull, dikush nga prindrit mund të jetë mjek edhe i duhet të qëndroj aty në vijën e parë të përballjes me këtë virus, kështu që mund të mos jetë koha e duhur e mjaftueshme që prindit të t'ja kaloj këtë komunikim fëmijës. Pra, ndoshta do të kishte qenë më e lehtë një komunikim i drejtë për drejtë mes fëmijëve dhe mësuesit. Patjetër. Jo, ti ke shumë të drejtë, edhe ashtu siç ti që je në punë dhe nuk mendoj që po, unë për shkakun kam një vështirësi të jashtëzakonshme, sa ndërsa jam këtu live me njerëzit, më duhet t'i dërgoj detyrat edhe djalit tim për shkakun. Patjetër. Jo, absolutisht, është shumë e mirëkuptueshme dhe në fakt një falënderim për ty dhe për gjithë kolegët që jeni dhe na informoni, sepse gjithashtu pa ju do të ishte shumë e padrurueshme kjo situatë. Por unë deja thosha edhe tjetrën që unë ashtu si ty në kushtet normale do të kisha qenë në punë mbi 12 orë në ditë. Fakti që jemi në punë dhe që kemi përgjegjësitë tona nuk na shmang dot nga përgjegjësia e përgatitjes së fëmijëve, sepse edhe në momentin që unë kisha dikë që kujdese për fëmijët e mi, pjesën akademike prapë duhet ta mbuloja vetë. Tani, për ata si unë që mund të punoj nga shtëpia, ajo përkujdese, ajo vëmendje që i jepja 2 orë në mbrëmje për të kontrolluar se si ishin përgatitur për ditën, është pak më e zgjeruar dhe e hapur gjatë ditës. Patjetër, ka mënyra se si mund të përmirësohet, ka mënyra se si mund ta bëjmë më të thjeshtë, le të punojmë të gjithë së bashku dhe le të japim njëri tjetrit ndihmë për ta përballuar më mirë, por përgjegjësia jonë si prindër është mbi ne, bie në radhë parë. Pra nuk është se po i bëjmë dikujt tjetër një nder duke u kujdesur për fëmijët tanë apo për ecurinë e tyre në shkollë, është thjesht shërbimi që i bëjmë familjes. Kjo është dhe një luftë me nervat faktikisht, sepse është një është një kohë e pacaktuar. Pra ky vet izolimi nuk dihet sa do të zgjas dhe hapja e shkollave nuk dihet se kur do të ndodhë. Si t'ja bëjmë ne prindrit që të qëndrojmë të fortë deri në fund? Unë mendoj që është shumë e rëndësishme të mbështesim njëri tjetrin dhe t'i vendosim vetes ca pritshmëri të pranueshme. Secili ka mënyrën e vet. Domethënë, mënyra më e gabuar për t'i mësuar diçka tjetrit është t'i thuash si e bën vet. Por secili e di vet, secili e di se çfarë fëmia i pëlqen më shumë apo bindet më kollaj. Unë do të thosha që ka një mënyrë për secilin për ta bërë. Pra, është jo realiste të thuash, shiko, unë i kam thënë fëmijëve nuk do ketë televizor gjithë ditën. Unë përpiqem mos ketë televizor gjithë ditën ose përpiqem mos ketë telefon gjithë ditën. Por çështja është që nëse do punojmë nga shtëpia dhe nëse mua më duhet kthej një përgjigje, është shumë e vështirë që pastaj ti bësh të bëjnë atë që ti nuk po e bën veti pari. Kështu që secili duhet krijojë atë sistemin e vet. Unë mendoj që gjëja më e rëndësishme është që ti ndajmë gjërat së bashku. Kjo na jep një mundësi që të jemi një skuadër në familje. Secili bën pjesën e vet, dita kalon dhe më bukur dhe i japim fëmijëve një mësim që shkon përtej librave, se si të jemi të bashkëpunueshëm me njëri tjetrin, se si babi bën diçka dhe mami bën diçka tjetër dhe japim edhe këtë modelin e të qenit njerëzor dhe të qenit solidar në kohë të vështira. Kjo e bën të gjithën të kalojmë më mirë dhe çfarë është shumë e rëndësishme që ne anashkalojmë, sepse mundohemi gjithmonë që gjërat që duhet bëjmë gjatë ditës, duhet bëjmë edhe pak qef. Pa e marrë një çik lehtëshëm, edhe pa e marrë një çik me humor, edhe një çik me pozitivitet,
është shumë e vështirë pastaj që ta kalojmë. Ne kemi caktuar edhe kohën e qefit. Po kur e keni këtë kohën e qefit? Në çfarë orari? Pasi mbarojmë, detyrat 5:30 në 7:30 është koha e qefit. Çdo ditë mundohemi të bëjmë një aktivitet sa më të ndryshëm. Një ditë babi na vë të bëjmë gjithë stërvitje, një ditë tjetër kampionat pingpongu, një ditë tjetër nëse na lë vogli bëjmë kampionat Uno, mundohemi të krijojmë diçka që të kalojmë më mirë. Kalojnë mirë fëmijët edhe të gjithë bashkë. Por është gjithashtu është po aq e rëndësishme sa procesi i mësimit, është po aq e rëndësishëm sa procesi i edukimit mbi higjienën edhe mbi mos kontaktin me njerëz të tjerë. Kështu që edhe ky është një element që duhet ta edukojmë veten. Dhe ta kuptojmë që qef mund bëjmë edhe në shpinë fund ditës. Patjetër. Siç e kuptuat nderuar shikues, unë isha në lidhje të drejtë për drejtë Skype me një nga nën kryetaret e Bashkisë së Tiranës, me zonjën Anuela Aristani, por nuk e kisha në këtë cilësi, në këtë lidhje të drejtë për drejtë, sepse e kisha ekskluzivisht në cilësinë e një prindi. Prind i dy fëmijëve që qëndron në vetizolim dhe që i duhet të përballojë punët e shtetit, le të themi, por edhe punët më kryesore, më të rëndësishme që njeriu ka në ditët e sotme për kushtimin ndaj fëmijëve, për siguruar kështu që dia të shkoj tek ata edhe në situatë jashtëzakonshme si kjo që ne po kalojmë. Faleminderit shumë Anuela. Faleminderit Ola, gjithë të mira dhe punë të mbar. Faleminderit edhe juve gjithashtu.